Do të jetë shumë interesante kjo udhë sot, drejt një trualli të lashtë. Një trual i cili fshihet në lartësitë e maleve. Do të shkojmë në Berish të Pukës, emër i një krahine në veri të Shqipërisë. Vend banimi qindra shqiptarve që jetojnë në këtë tref apo anëkënd botës. Natyrisht rrugat do të jetë gjatë, por mund të bëhet më e njohur Berisha. Njerëzit e saj dhe për rjedhoj mund të flitet pak më shumë në fletët e historisë. Mëngjesi do t'ishte shumë i bukur dhe do t'mëgjente në fshatin i Ball. E kaluam natën këtu. Dukej si një fragment gati filmik, ajo që do të shiha dhe nuk doja të interferoja në modestin dhe ritualin e zakonshëm të banorve që jetojnë këtu. Mikpritja dhe mençuria që shquan në këto anë vitre me njerë. Janë detaje fare të vogla, një zonjë që marr vesë të freskta. Që i qonë qetë drejt të vetmit hotel në këto anë. Mondi, nga ana tjetër një personazh që e kemi pasur në një episod i Ballës, që i ruan si çdo gjë tjetër e shenjtë dhe freskët në dhomën frigoriferike të bujtinës, me një dashuri dhe kujdes të posaçëm, që cili do turist që mund të eksplorojë në këto anë e ka më të thjeshtë qëllimin e tij. Pas pak, do të niseshim drejt Berishës. Ky udhtim filloi ndryshe, nga zemra e njësisë i Ball, në një nga fshatrat e Berishës. Ne kaluam natën mbrëm në i Ball, në fakt, sepse në fshatin që jemi duke shkuar sot, nuk ka se ku të flesh. Por, dhe një herë tjetër, ne kuptuam se në fakt, është një vënd jashtëzakonisht i bukur. Ka një histori fantastike atje ku do të shkojmë. Një histori që ju nuk e dini, në të cilën nuk kanë fund tregimet dhe rrëfenjat të njerëzve dhe vështirësive të tyre të pafunda noc. Por ndaluam tu me nocën sepse më tha, do zbresim nga makina, lëreni makinën tuaj sepse nuk shkon dot, sepse shikojnë rrugën se si është. Ne do ta shikojmë edhe rrugës. Dhe noci ca do t'ju shoqëroj me një makinë tonën, pra duke treguar edhe një herë tjetër bujarinë e zonës së Ballës, e cila është kanë në shekuj. Po, e cila është në shekuj. Po tani noc, ku jemi ne këtu? Tu na nona në rrugën që shkojmë drejt te fshatrave të njësisë së Ballës. Tu ku nona, quhet vendi qytetit si rrim sot, quhet Gavigje. Gavigje quhet ky vend. Në rrugën drejt te na shkon Berisha. Berish Epër, Berish Vogël, Berish Vani, Shopël, Mërtur. Po, i thamë këtëm. Karakteri shkojnë në Fjerës. Në Fjerës. Pra, shikojnë pak, po të këtëm kamerën. Fjerës, Bramëtur dhe të kur. Pra, përsa kilometra? Nga këtu, si mashtu janë 13 kilometra. 13 kilometra. Erëm nga i Ballë këtu, ena një pjesë të kalume të rrugës. Më falë, po vetëm kjo është rruga që të qonë në të fshatra. Po kjo në rrugë, lidhja, për zonjë i Ballës, ka 18 fshata, se të ndanë komunat e alën 3. Po historikisht, qysh me kohën e zogrit, dhe mësot, ka sen lokalitet me 18 fshata. Me 18 fshata. Njëra e ndarës administrative para 30 vitesh, e ndarën të në 3 komuna. Qertë. Sot që njësi. Po, sot që njësi administrative. Ka të në 3 komuna. Edhe të tëna u qyke zona e i Ballës. Qartë. Edhe zona e Ballës është i zdo fshatë ka një sërinë vetë. Po, a i kryqi atje? Po. Ashtë vendosë këtu edhe ka disa pike ku ka kuzime rrugës. Po? Duke pak të rrugën në këtë zënje, i ka nënë si Zotin i moftë të njerëzë si mos me thujë qapën. Oh, nocë, hajde hikim. Zotin i moftë. Në fakt, këto jam fshatra që kanë mbetur shumë të varfra, ne do t'i shikojmë, unë ka i shdi. Se rruga kipëse. Po. Por, nocë si më tha një gjithë bukur që parë, më tha, njerëzit janë kaq të mirë tha dhe janë kaq entuziast sa në qytetin ku ti jeton, ha? Është vërtet. Ti tha nuk e për të gjetë ndonjëherë. Ti dhe ata që janë duke u parë. Janë më entuziast se ata që jetojnë në qytet.
Do të shkojmë t'i takojmë? Patjetër. Ikim. Ndoca na u gjend në çastin e duhur, po më tregonte në një revolt të përmbajtur se si e gjithë kjo rrugë që do të shihni dhe ju, mund të ishte një aks nga më të bukurit, nëse do të kishte rrugë. Mund të shihni 10 fshatra një herësh. Në fakt, natyra këtu është marramendse për rruga sfilitse. Është gati si një mur që të pengon të arrish të shijosh atë çka syri mund ta perceptoj bashkë me mendjen. Burime ujore ka shumë, ndaluam fill dhe sinkron bashkë me incidentin që po ndodhte. Po na linte makina. Për ndoca, do të më tregonte pak mërturin. Në këto anë, vjetërsia e banorve është e hershme. Njerëzit janë vendosur këtu rreth viteve 1200-1250. Ajo që dua t'ju them, po të dalim në një vend më të mirë, mbase këtu, është se këtu ka dhe një fshat, si që ka në tropoj një ka i mërtur, këtu ka një mërtur tjetër. Pra kemi të bëjmë e dy mërtur në këtë zonë. I cili ndodhet pikërisht aty poshtë. Dikur, më tha noca, kanë jetuar diçka tek 90 shtëpi. Sot janë apo nuk janë 3 ose 4 të shpërndara në këtë natyrë sa të bukur, aq edhe të egër. Për fat, unë nisëm për sëri. Do të shkonim në familjen e parë. Vlera dhe traditat e Berishasve janë trashëguar brez pas brezi. Urtësia, doket e zakonet dhe natyrisht dëshira për kulturë e arsim. Fisi Berish, ashtë ndarë në 4 fshata, këtu në fshatin Shopel. Po, fshati Shopel, se në 4 fshata që në fisë Berish. Janë të 4 të Berishta? Po, gjithë një me tjetën. O me ku martojnë këto fshatra? Po, të nuk martojnë me njërë tjetën, se në që një vla. Po. Nuk martojnë me njërë tjetën. Martojnë me i balën, me ku martojnë. Po, me pizë tjera si thasht të planë. Thasht. Edhe, të janë një popullë punëtor, për kushtet, për i detyrojnë se me elan. Po, këta e kanë shpirtin dhe zemën të vendi i tyre. Ndërkohë duhet thënë që janë të gjithë katolikë. Po, katolikë. Ardhja juaj ka është dhuratë e Perëndisë. Keni të mirë së ardhur. Kur është gjithë mirë. Si je? Si të dokumentoja? Është shumë e bukur me këtë terren të thyer, por është zakonisht e vështirë të rivish këtu më. Çdo njeri si është i bukur vetë, flet bukur për të tjerë. Mirë së ardhur. Faleminderit. Kjo është pra baca ditë. Përshëndetje. Gjëja parë që më bën përshtypje tani në oborrin tënd, sigurisht përveç qetësisë dhe dëshamirësisë sënde dhe mikpritjes që e lexoj kudo në portretin tuaj, më bën përshtypje kopshti, oborri. Kemi dy ndërtesa përballë njëra tjetrës. Tani kjo është ndërtesa ime. Kjo këtu. Që është e banueshme. Kjo ka qenë dikur e vllajt. Aha. Ai ka ikë, është e mëdhur kjo. Dhe banoi në Tiranë. Tani, kur ka një demokracisë? Po ka, si vit ka afër 20 vite që ka një. Ti pse s'ke hikur? Po nuk hika se njëherë kisha print. Print nuk pranonin me levizë për këtej, se leje rritë këtu, e vujtë, rritë fmi, vujtë 1000 halë, edhe dëshira atyre, ishte për të vdekë këtë.
Unë isha dhe vlau i madhe këtyre, edhe mja u prish shefin atyre, nuk kam gëzuar. Sa vita kanë mbetur këtu? Këtu, këtë fshat. Valet s'kanë fund, kalohen. Këtë fshat, që shkuet Shopel. Shopel? Shopel, një fshat i Berisht. Është qendra kjo? Qendra është. Është qendra Berishtës? Jo, qendra e fshatit Shopel, që qendra e Berishtës është poshtë. Ku është qendra Berishtës? Është, i thonë, kapon e kishës. Fundi kësaj kodrës. Po? E shoh fundin në fundin e kodrës? Është fshati, janë shpia shumë, aty, edhe këtu kemi qenë 61 familje. Në Shopel? Kulla dukej shumë e bukur. Në mesin e një gjelbrimi, i ngjante një tabloja ajo që ka poshije. Det Frani, po më thoshte, duke në gjitur shkallët, se këtu nga 61 familje që jetonin dikur, sot, as 8 nuk bëheshin në këtë teritor të i maset gjërë. Porta karakteristike tradicionale, të jepte ndjesin e të ustuarit pas në kohë. Po hynim. Mirëse të gjegjës, hajde me këtë të marë. Falmer Zotit e jush, që e këni marë më në imi. Në imi, këte po këte? Këte. Oke. Pra, edhe tavanet? Pa. Si që dhe tiste? Tradicionale. Ja tradicionale, figurisht. Pa. Ta një tjeton vetëm me gruan, këmë? Unë me gruan, jetoj. Ti diti pishtaj? Ja, pa. Si, nuk dihvesh. I vjen ata kur me ndjen të lezër e këta i vjen. Po, si të thuish, ashtë të njën pas dore, jo. Nuk ruhet më? Jo, si tradit në si tradit? Njerëz të rrallë, edhe gruja i vjen pak. I vje pak gruaja? Pak, pak. Do të në i bjeri pak? Wow, Gjako, Gjako karakteristik i veriu. Të cilin ti e pas ke ruajtur bashkë me Shqipën për pak. Pa. Kjo është Berisha historike e Pukës. Po, apo jo? Berisha është ka qenë e pavarur. E pavarur, më para. Kanë bashkëpunue me fiset fshi. Kanë luftue dhe s'kanë pranue një kom të hujnë. Që ti po? Po. Si ka qenë më parë, më të rego pak, si e tonit, kanuni, sa pjesë të rëzishme, zinte në gjithë ritualit tuaja? Po. Njëherë të thash, Berisha nuk ka pranohën, dhe më thonë. E ka rujt shenjen në pushkë, në dorë. Ashtë raste që dihet botrisht, ruhe nga gjitha anët, Berisha. Kryesisht rreziku vjen nga puka. Po, një ekspedit në shkimore ushtarake erdhi nga rrugë si erdhi jo. Ati që lej një burë, Ndoc Mardeda. Në që vitë kë? Edhe gjatë pushtimit otoman. Gjatë pushtimit otoman, pra. Po. Edhe i në lej, sa në Berish nuk do të futin, mërë po e jo, erë ku harën vetë. Ata ikën e shkunë. Më vonë, sur një ekspedit në shkimore u shtarake, e i rrëthu në shpinë. Nosit, edhe u më luftë, u vranë, gjandarja në vranë, i vranë edhe babën nosit. Po ndocën vetë e prekën? No, vetëm këta, se këj në letër, këj një hesi si i fort i Berishës. Edhe, dhe më thonë, edhe sët, e kënon si dhe mos diaspora Kosovës, që thonë në Stambol, ka shkru gazeta, ka qartë pashen në Smargdeda. Thotë, si ja parë me të pomë shku jeta. Si? Nuk i ja parë, si dërzoj armët. Nuk i ja parë me të pomë shku e jeta. Pomë shku e jeta armët si jakë, o t'i lajë zaptit me gjakë. Edhe shau rëthejimin, u vranë gjendara ti, shau rëthejimin, i vranë babën i ti, edhe kënojt e të sëtë, edhe ditë pjesë atë shumë. Me ko kini më shumë ardhënje në Berishë? Berisha kufizohet me shumë fise, me mërturin, pa. Me shkodë. Në mërturës kishin betur më familje, ja, katër? Ja, s'ka, ashtë. Edhe katër ishin asishin? Po, ata kufizohet me shkodërin, dozhmanësuhet, këtej me midhen, në i balën këtëj, edhe në thashin, këne po, i takinarjo. Po të pasaj më parë, patët edhe shpërndarje, në për edhe territoret e tjera. E po, ka dalë një ashtë shput
Pra... Se Berisha erdhi nga Murdeti. Nga, po pra, rënjët fillestare të Berishës nga janë? Nga Murdeti kanë dalë. Murdeti ku? Murdeti në Bregdetit, ashtë në Thuman. Në Thuman, pra, diku nga zona e Fushkrujës, Durësit, Ande. Atje ranë gjak me ata vandalit. E pra, kjo është historia, pra. Po. Mua më thanë që rënjët e para, të para, Berishajt i kanë nga zona jo veriore. Jo, jo. I kanë krujë, fushkrujë. Jo, të sa mund. Që në ta e di nga pra. Baba, nga ata. Ata kanë ranë në Hasmëri. Po, ranë Hasmëri. I kanë dalë, kanë lënë venin. Kanë u të i afër Shkodrës. Këtu janë futë për luginin e drinë zi. Mm-hmm. Filmis kanë nalu në komanë. Dhe i zaptun këto male. Po, të ishin ti. Ashe Berishën e kemi 24 shpijin 1600, këtë Berishën. Edhe janë zhitë përsëri luginës drinës. Mm-hmm. Kur kanë dalë të, ku fillon Berisha, ashtë i lomi i balës, përzihen, lomi i Berishës, lomi i balës e i Sapaqit. Një pjesë e madhe kanë nalu këto. Një pjesë ka i është mes Firzës edhe arës më njëskaut. Fëllën të digë e Firzës. Do të në bashkoj e shoqa, Lina, në pamjet parë duke i pak e ndrojtur, gati eftot, por kishte një shpirt të bukur si ai i artistit. E urt dhe bujare një kosisht. Qetësia e bashkëshortit tënd, mënyra se si filloi të morofente për Berishën, se si nga një nga bërthama që jemi ne këtu, u shpërbë. Po. Në ditët të tani. Po më tregoj dhe se si u shpërndan. Në pothuajse të gjithë territorin e Veriut e deri në Kosovë. Po mi sa të gjitha me një tonalitet të qetë. Me ato buzë qeshje. Do të thënë që këtu njeriu dhe turisti, supozojmë, nëse vjen këtu përveç se mahnitet dhe harron fare vështirësinë e rrugës, kur ndeshet me njerëz të tillë, gjen akoma forcë dhe shpresë brenda vetes vet, se ndoshta një ditë të gjithë këtyre fshatra do t'i vi përsëri kuptimi që ka humbur. Dhe kuptimi mund të vi vetëm nga njerëz të tillë. Ndoshta. Ku një otjo të ndy? Me shkuesi? Ti nga erdhe, sepse këta Berishat nuk martohen? Jo, me njerit jetin. Jo. Atëherë, nuk ka pas rrugë makine këtej. Këta kam jetë 7 orë kam, Nuk kam jetë 7 orë? 7 orë. E kam pas. Tani me makinë janë... Sikur janë letë sopa. Me makinë 5 orë e gjysë. Letë të themi. Daja imë, kanë përnohë bashkë në qenër... Unë kam përnohë në balë, 20 vjetë. Qenër zonë, si themi, në një balë. Edhe kështu si kanë qenë shohë. Kemi sopë prodhemi të zona, për shumë. Kam lopën, si jepë shumë. Shumë qumë, është e rrace? Meshit, po. Meshit, kur të shkeshin fushare, se ka humë vlerën të rektare. Po. E së ta shikon njëri me se. Kështë këna lypë prej këti sistemi. Prej sistemi. Nuk këna asë një rejtje, s'ka më rejtje, pa që jaka asë nuk... Po sa kilometra rrugë janë, fjallë që vjenë? Prej balë. Nga i balë, 16 janë? Ku të lenë asfalt, janë 19 kilometra. 19 kilometra. Nësë po thëna 19 motra, 15 leti bojnë. Sa të dalin në të kodrat, ku kini dalin më nga pa, se shihet hapsira këtej. Tani, që të ndryshojmë atmosferë, po, të ndryshojmë. Tani, ju e pak se si ruhet ku trafika. Unë u tentova t'i bie pak, po më ta... E paska një. Profesori, nga mungonjë? Më thanë, me i bjerë shvitelisë. Unë nuk di një vështë pak denuncia. Denuncia, tha! Me replak. Përnderë të mishmet. Ajde zemra më gërë, ajde shofim në nëntë. Ti falnerojmë. Ajde këto, tani. Më një shifteli, në bazë zakonit. Në bazë të zakonit. Po, në bazë zakonit. Ti do këndosh të ne? Ja, si. Ta dy gjem në nëntë, se si do t'i bjerë të bakë. Thank you.
Patricia? Po të në kam sot që të linë Punoj se në kooperativë, fillon nga fillimi. Po, punoj në kooperativë. Nusja. E kishte marak. Si kishte emri? Linë. Linë. O, linë ke të nejë shpirtin. Knaqë zotit. Punoj pak të disa, një 3-4 vita po më shumë. Po, masa ndë i më një mëj edhe shëqëria. Po. Ku shkoj? Edhe shumë në Tiranë. Në Tiranë në që? Kisha dy binjok, tri javsh. Tri javsh i kisha? Tri javsh. Ku shi majti tri javsh? I morëm me veti. I morët me veti? Mora me veti dhe ishte një qerë dhe spitalit quhe, ja? Po? Se shkonin për shumë të gjitha ta mjekë e infermirë që... E kishte shtjeti për njërat vetave. Për specializim, po? I shënin ata fëmija të quhe qerdhja spitalit. Pra ndaj dhe është jo kultur të ju, sepse juve i pas keni mësuar... Po, i keni mësuar... Kam pas 5 kalamaj atëherë, 3 kam lonë në shpi këto, ja kam lonë nënës. Mm-hmm. Burit, pa. Edhe dy kam marrë, dy binjak të kam marrë me veti, kam naj 12 muaj atje. Në kam marrë për infermire. Pra ndaj, pra. Juve i pas keni mësuar shkollës. Në në tash 30 vjetë punër infermire. Ju vjen infermiera fshatit, pra zonja Linë që e duan të gjithë. Kjo shoqja. Po, për rast e konkret. Kjo shoqja prej këtu e ka punën 4 orë në kom. Ngrini? Nina. Mi në fshatin ton. Ash, mas ati i malit, që... E bën dhe tani? Ma pak e bën, se ka një. Ka një bën orë, tërë. Më përpara e bëje 4 orë në kom? Po, çdo ditë. Po, çdo ditë. Ashtë oksidentuar, arzua atje, karë i olikotere e ka. Atje se këto më bakë për kohë dimni. Këtu është edhe një pylli mas. Tu ka, më thanë që jetojnë gjitha kafshët, ka kërësisht derat e gërë. Nuk ka rëzik, nuk ka. Nuk ka? Ka, është faqën derra, ujësër, po, ari. Kene pasur në një rast të tjilë që ju ka në ari? Ja. Ne me mojë të nëzirim ari në shpia. Po të që observirim atë zakonit të në. Okej, po zakonit. Shikojmë zakonit si janë të mberish. Jo me imponim. Jo. Si vlajt e vlajt. Pa. Si motra. Si vlajt. Pa tjetër. Kjo është njësia me bukur në që ose vini këtu. Jemi të gjithë një familje. Po. Çdo gjë po shkonte më së miri. Ndërsa Lina do të na përgatiste ushqimin plot dashuri. Deda po më tregonte se si Berishasit, përgjatë gjithë korave, mbijetuan dhe nuk u kthyen në skllav të askujt. As të pushtuesve turq që shkatruan dhe dogjën çdo kish, as nga serbët, austriakët, bulgarët, grekët dhe italianët. Madje një pjesë e rëndësishme janë dhe emrat i lavdishëm, që adhuruan Lirin, duke u përballur me trimëri për para urdhrave supreme të kohës, si ai i Hasan Prishtinës, mbi emrin të cilit në fakt është Berisha. Hasan Berisha, si ujt në gjonë popullore, nësa zyrtarisht, si më thonë, thot Hasan Prishtina. Hasan Berisha ka qënë? Hasan Berisha, si thot. Kemi dy vëllime në duar, të botuara nga Nikol Pietri, po. I cili me sa duket është i vetmi që ka lënë diçka të shkruar ku ne mund të bazohemi në historinë e vjetër të Berishës, të në fakte të njerëzve më të rëndësishëm që kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në fisin e Berishës. Prej këndej kanë shumë njerëz të rëndësishëm, kapedanën e Skënderbeut. Kapedanën e ushtrisë Skënderbeut, kanë qenë dy të Berishës, po të fisi, desk. Se në jam lau i malë, deskët dhe ishë. Edhe figura tjera në Kosovë, si Hasan... Prishtina Berisha, ja për Ledova. Se urdra, koke, nuk gjenë. Hasan Prishtina, dikur... Dhe më thonë... Quhe Hasan Berisha. Luiz Gurakushi, shiko kuhe? Po. Edhe Luiz Gurakushi nga Berisha? Me origin prej Berisha. Me origin prej Berisha, ha? Ti nuk më lije mua po për të ikur? Po jo se mua më shofin njerëzit e mi, dhe shkojnë pasë në humë traditin. Të kanë arë musafirt edhe nuk kemë po kur gjatë. Dhe i një musafirt shpirtit. Shikoni pak se që a lezon këtu Berish. Det frani nga nga tjetër. Ajde Delina sepse... Po shim tradicional, aha. Kjo quet komsht të ne. Qa quet kjo? Komsht. Komsht?
Kumësht. Një qumësht, po ma nga djathi. Pra jo qumësht, po kumësht. Hajde noc. Hajde noc këtu. Tu afër dec. Kira e djathi nga lohët. Afër dec, noc. Noc, jo qumësht, por kumësht. Kumësht është e përkëtyme se shkira. Nga nana si përdojnë gjizin. Nga hira. Nga hira. Hira. Lohët. Djathi ndahet hira dhe vlohët. Po deshe e kullon, këta e bën gjiz, ose ne e përdorim për kumë, shë valumë. Kjo të pastron në ndërko, po, organizmin. Nuk ka unër, nuk ka. Po, një altë më arra, stoli Lina. Lina, të lumë shëndu, Ard. Shëndu, shëndu. Që në që? Këtu, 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 Se është dhenja. Dyqan, kemi këtu në ndërko? Ne këtu s'kemi dyqan apo? Ska. Ta shkojnë për bafonizim, ose bin nga drimi këtej në dyqan, se kanë... Pa. Sa orë largë, ose në iba? O një balë nga erdhëm. Pa. Dy orë gjysë në kam. Dy orë gjysë në kam. Kur dëvesh nga Shkodra, zëbret në lise. A ti fonizojnë? Jo, tash ja. Morim edhe në Kosovë. Merni edhe në Kosovë? Në Kosovë, bile kam qunin e makinën. Edhe shpesh shkojnë në Kosovë atje, merë një anë vëshimet, edhe ka është dëshirë me dalë anë i me pa Kosovë, në këna gjithë dëshirë. Të gjitha këto janë bio, bio. Domatja këtu? Veza këtu, të shia. Veza këtu, djafi këtu. Këtu arra, arat, rakia. Po mirë, të ashtë. Ju falenderoj shumë. Figurat e shquara në Berisht nuk mungojnë. Jeta e gjallë e këtyre pak banorve që do i takoja në vijim përsëri nuk mungon. Një harmoni e pashoqe në këtë hapësirë të gjerë, e cila shtrihet në Puk, Tropoj e në malsinë e Gjakovës në Kosovë. Por pas pak, ç'do të ndodhte? Vjonim eksplorimin. Shumë studiues shekuj më parë kanë folur e shkruar për Berishën. Se, Berisha e Pukës është ama e të gjithë Berishave të tjera. Ky fshat ka një relief të thyer e shkëmbor, ku nuk mungojnë pyjet, të cilat zënë më shumë se gjysmën e sipërfaqes së përgjithshme. Lartësia mbi nivelin e derit shkon mbi 1600 metra dhe si kundër e shihni, në të katër anët rrethohet nga malet. Klima përgjithsisht të sheftot. Do të shkoja drejt kishës tani. Një pjesë shumë e rëndësishme në këto vise është kultura fetare. Besimi është i gjithë katolik. Më thanë se shumë pushtues u ndërruan njëri me tjetrit, por Berishasit besimin fetar nuk e ndruan kur. Ata e ruajtën me çmimin më të shtrenjt me tiparet më themelore të shqiptarit. Ndërtuan kisha e festuan festat e besimit të tyre për afër 6 shekuj. E rrëthuar mes këtë kuror malësh, zhurmën e bretkocave dhe një qell që fluturojnë vetëm dallën dyshe përballë kisha. Dhe këta njerëz mirë që lan pas, unë mendoj dhe njërë tjetër se jemi me fat që jetojmë në Shqipëri dhe jemi me fat që jemi duke i njohur dhe këto fshatra dal nga dal. Shopël, fshati ku jam tani, siç edhe pat, është pak a shumë ky. Kemi një bujtinë e cila është duke u çelur, e cila mbase mund të thithë edhe shumë turist nëse këtu do të kishte jetë dhe në infrastrukturë. Dhe në këto momente jam duke shkuar drejt Sokolit, i cili mund të jetë banori fundit që unë po takoj sot. Ndërsa përballë kemi dhe Berishën e vogël, e cila në fakt quhet zemra e Berishajve, sepse rreth e rrotull ka vetëm fshatrat, këto fshatrat të cilat ne i pamë. Sokoli është kryeplaku i fshatit Shopël, por më pret këtu sepse do të më tregon të kishën. Këto tereni është shumë i mirë, po përgjithsisht se nuk ka infrastrukturë. Dhe fshati ka qenë 50 familje, tash janë 21.
Po ku janë 21? So unë vetëm 21 nuk po shoh këtu. Janë të shpërndarë nën kodra e... Janë me desi, janë që të shjanë. Janë të shpërndarë. Ajo lajgja, për shumë, ka dy shpi, së ka... Po, shikon... Ashtë në shoplin. Po, ja, është vetëm dy shpi, ka lajgja knarë, lajgja knarë. Po, ka shumë lajgje, Berisha, lajgje pa fund. Edhe fshativon ka 5 lajgje. Oke. Edhe fshativon ka 5 lajgje, po Berisha është 5 Berisha, 5 Berisha. 5 Berisha, zemër është ajo, nëjnë këtu, sa... a Berisha këtej, Berisha epër, pa. A jetë ati ku një konë që shesh, ku pa konë e shpia mirë, të ndërtume. O Sokol, sa vështirësi kam barind këtej të kullosin baktin, më drego? Këtu ka vështirësi për më kullot baktin, ka vështirësi për dimen kur bjen borë, se borë për shumë mund t'i kenë marë 5 vetë në këtë cipërfaqe këtej, pa. Këtë rruga, lumbi i ka marë se s'ka pas urë. Kurse edhe njerëz me bakti për shkakun se kur vllai jam si et për shkakun ashtu kanë nga terreni i vështirë kanë ashtu edhe çabat. Ka ndruar jet? Ka ndruar jet, po. Vllai jot është rasti i fundit në cilin rado bora madhe për para 2 muajve pokulloste baktin. Pokulloste dhe papritur humbi jetën sepse shikoni se si është terreni. Terreni shumë i vështirë. Ashtu. Çfarë ndodhi më pas? Sepse kjo është një histori e cila mua më më trishtoj pa fund, se u vënë në lëvizje i gjithë fshati, këtu kishe rënë një borë, këtu mu fadromat. Fshatit për shumë u këmë bërë të njëtën, i këmë bërë të njëtën, se më kanë limon, kanë shkurë, kanë morë materialet për shumë atje afri valës, se nuk erdhë makina. Mora kryetarin e bashkisë, ka marrë djali... Po erdhën të gjithë, sepse unë kam qenë vetë një balë në atë ditë. Djali për shumë ka punua në Tiranë, për shumë njofë ke Ilirbeshen, mora Ilirbeshen, Ilirbeshja, e frantuzi për shkak morën dy fadromat e minierës. Se nëse nuk do hapeshe ky fshat në atë ditë të vështirë, ha. Po, nëse s'hapet rruga për shkak u përcjellte me zor se na kishën e kishte afër. Mirë, po nuk e guzhina ajo makina e guzhinës për shkak vetëm atje në Sramë atje. Si ja bëni ndërkohë që ikin pak në kish? Si ja bëni në këto rastet? Sepse Këtu e kje shumë shtirë, se tash ka nikë edhe familjet. As nuk kje sofer, as nuk kje tavolin, as nuk mund bashkojsh as i material. Nuk mund bashkojsh. Sokol, do të vazhdojmë të ecim pak deri në kish dhe të ndryshojmë një faqe dhe regjistër. Shiko pak, më pëlqen shumë të di se ku mblidhej më parë pleqësia e fshatit, vendi ku merreshin vendimet. Merreshin vendime për shembull. Se këtu ka shumë lëndina në fakt. Jo kish, po për shembull na kena pas aty për të shkollën. E pra. Për të shkollën na kena pas vendin për shembull si u mbledh ke fshati për çfarë rasti. Edhe përpara, edhe sot. Edhe përpara dhe sot. Ti me kë jeton këtu Sokol? Por ta? Me kë jeton? Unë jetoj me gruat, djalin e kam në Tiranë me familjen e vet. Kam vllajn, kam pas vllajn, tash kam fëmijën e vllajt ton. Për çfarë? Po janë herë. Çfarë keni si tip si pikë të fortë ju? Sepse mund të çdo fshat ka ato doget e veta. Pikë e fortë, forta më e fortë është infrastruktura. Sa nuk lënë më bën. Tjetër kam këta. Kam kërkuar shek ku është për shembull 1 kilometër rrugë. Po. Ajo kodër, a është kodër aty? E shoh kodrën aty. Edhe rruga është këtu, edhe rruga është aty. Ka rrugë aty se ka pominiera. Tash për 1 kilometër rrugë më ndaj pa u lidh fshati, ka keni ardhur ju? Keni bën 1 orë sa? 2 orë gjysë. 2 orë gjysë. Nga i balla. 2 orë gjysë. Realisht. Këtu ban 20 minuta me dalë një balle. Edhe nëse bëhet rruga. Edhe nëse se bëhet kjo, kjo 1 kilometër rrugë. Dhe është 20 si 1 kilometër rrugë dhe ne na shkurton 20 minuta deri në i ball? Çka është? Ja ku është? Ja ku është rruga deri aty është. Po për 1 kilometër? 1 kilometër aty këtu, aty deri këtu. Kjo kish mbi shopel mbi këtë natyrë madhështore duke gjëja më e bukur e parë nga lart. Megjithëse ka shumë pak dhëna historike, si për të kish, ashtu dhe për familjen e Berishës. Kush është kjo zonja që po na pret? Kush është kjo zonja? Eh? Kush është kjo zonja? Ë? Bashordja. Po, fantastike. Po ku po pret më bukuroshe? Pres ti me këtë pjesëmarrje si keni bë me faleminderit shumë. Faleminderit për ju. Ja vlen të gjithë kjo lodhje për të ardhur deri këtu. Për t'u prezantuar me këtë fshat të vlerë që i ka dhënë jo pak në fakt historisë së Shqipërisë. Do ta shohim bashkë kishën? Po. Që ka e vogël, por e gjitha prej guri. Po, është një kishë guri? Po, arë vëllovina. Aha. Ku që ka bërë të kishë? Regina Shafë. Tani, besoj. Tani është bërë, besoj. Është rekonstruktuar. është rekonstruktuar, pra, pa tjetër.
200 vjet. Mbi 200 vjet? Kaq e vjetër është? Ulemi pak këtu. Po. Është ndërtuar dy herë për shkak të afërsisë në sistem. Po. Se nuk e lejoj. Edhe asem një herë atë është bërë. E kena më një herë, atë të është bërë më mirë. Ashtu, katër brez, tre brez i lëjohë, të katër të nuk e lëjohë, katër brez për shemë të lëjohë, të ishën këtonë, dhe ka pas rëshitje këti, por rëshitje këti nuk ka në vizë të vizë të ditë. Ashtu, a? Këtë të nëmë, të rështatë dhe djetë, shtatë dhe djetë. Ashtu, shumë atë. Kemi një prift këtu aktualisht? Po ta? Kemi një prift? Po kemi. Kemi? Pa. Ashtu, për... Ma e mandë dhe pritin me sistem të parë, për shumë, patër në lënarmi. Përgjithsisht, për gjithë padrët vinë nga Kosova në këto anë. Në qërë Kosova, pa. Nga Italia, nga... Pa. Mos është aji që ki është, ka qënë dhe famulltar një balë? Një balë, aji. Aleksandr, padrë Aleksandri, cilën e përshëndesim. Është pjerë zakonshëm, padrë. Pjerë zakonshëm, se ne kemi pasur, ka dhe humor. Shumë. Ki shumë interesante, 200 vjeçare pra si shtatë Sokole. Ne tashmë duhet që dal nga dal të shkojmë, por nuk mund të shkojmë pa takuar dhe banor të tjerë, këta të fundit që kanë mbetur këtu. Megjithatë, ky fshat i cili duket se jeton vetëm me blegtori, jeton dhe mbajnë gjallë, si të thuash, komunikimi me njëri tjetrin. Këta ka një urë lidhëse që është fjala dhe që është dashuria. Bëjnë shumë për familjen, bëjnë shumë për të gjithë berishajt që janë të shtrirë dhe në këto fshatrat e tjerë. Ajo që dojë të tjetër është se këtu nuk ka ekzistuar kur gjakmarja dhe për këtë të gjithë banorët mburen dhe bërtasin me zët lartë. Me gjithë se si që përshohim dhe vetë, kam betur totalisht i braktisur dhe i harruar në mesin e një natyre cila të më gjepsë. Këtu gjithmonë janë zbatuar gjurmët e drejtës zakonore sipas kanunit lek dukeqinit për zgjidhjen e konflikteve jo të pakta që janë hasur ndër vite. Berisha ka pasur dhe ruan tradita me bajrakët e tjerë të Pukës. Gruaja edhe sot ruan traditën e mbajtjes së shamis në kokë. Më ndihmo më tha gjyshja papritmas, nuk mund t'i ikësh pa të shuar në familjen e fundit që jeton këtu. Unë nisë në këmpë, nuk jam mësuar, tha, të shkoj kund me makinë. Ti shiu natyrën, nisu. Kështu vijuam, ishte pak e vështirë rruga për të shkuar në secilën shtëpi në fakt. E të bën jo pak përshtypje kjo, me gjithse le të themi që të gjitha këto i harron kur takon njerëz të tillë. Përshëndetje, Zotin duhe, kush është Zotin duhe? Më shiro, të më kjetë, a si të këtë kompon të ilizër. Më ke parë? Të kompon të ilizër. Si e, përshëndetje, Zonja duhe, zbesoj. Tona, po juve? Përshëndetje, e preshi, nusja preshi. Nusja kujt? E preqit. Po në duhe kush është? Nusja duhe. Ah. Zotin duhe! O, duarartë, je duarartë, je mjeshtër i gurit, më fanë. Apo jo? Po, më në. Ha? Po, kjo prifti i pshatit. Kjo është, Zotin det, një dashuri e madhe. Është dashuri e madhe, kjo njeri. Është një ishte burri më i mirë. Në të gjithë utimet e mija. Këta janë top qenë, janë kanarë nga Tirana. Nuk e shikon emisionin tim të Zotin duhe. Shatrat e Shqipërisë. E kanarë me pani, që shjetuim, shjetuim. Që e tanini të redin edhe dhemin e njerëzit, ku jetuim, ku bashkë. Kjo prash, ne ju më koti bëjmë të udhë. Për të kuptuar,
Se çfarë fshehin këto fshatra dhe këto fshehin karakterin njerëzish të paparë. Çu sot kom pa aty, që kam njoft të fillë se të kom pa në televizor gjithë fshatra. A çon pa? Po po shikon. Televizori, në top, top channel apo në top news i shikon? Top channel. Po top channel. Normal. Kjo ishte një familje jashtëzakonisht e dashur, gjithë punëtor, dhe ajo që kuptoje me njëherë ishte sinqeriteti i këtyre njerëzve. Shumë të çiltër. Zonja, shikoni pak zonja zotrin, ne u ndam, burrat veç, gratë veç. Si që do zakoni, se këtu ka kanun, s'ka bashk shkartisje, apo jo? A, pra, gratë... Marqia. Po, gratë flasin njëra me tjetërën, burrat flasin njëri me tjetërën. Veti. Ga i rëdhët ju këtu, nusa? Se këta të birishës nuk gatrohen me fshatrat rreth e rrotu. Jeni të mërturit jo? Të dyja? Ja, jo, në kërëzi. Ju jeni kunata të një, po jo? Po zini më njërë me të jetërën? Që më në shkujnë shumë? Që punë? Se bëra shaka! Ko është na, kena 30 më të jetë? 30? Kjo ka 40, unë 30. Mashallah. Zoti ju dhënë akoma vite tjera pranë bashkëshortëve. Kjo ka një vojzë, më kam vojzë e djollë. Me radhë, vetëm i sekundë. Faleminderit. Falumi e respektumi. Edhe juve. Të po thoje? Unë kam një vojzë i djollë, kjo ka një vojzë vetëm. Ke vetëm një vojzë? Vetëm një vojzë. Po ty ta kesh me i e dritën e syve, ku është ajo? Fusharës. Në Fusharës? A, sa bukur. Fusharës, 4-5, 2 goza, 1 djollë. Në mërë me mërturin. Se ty në duaja të është marë të rjetën me... Duaja, është në shakë mija. është i mirë, a? I mirë, është. Rruga shka në drejtë, që të shpije kanë rrugën me duaj, po këtu ka mame... Si erdhe ti këtu? Erdhe me kalë, erdhe me këmë? Jo, me këmë. Me këmë kja, sa orete? 4 orë. 4 orë. Qa me në që the? Ku po shkoj, the? Ku po shkoj, me shkoj në brisht. Ti sa orete? Jo, unë ka marë makinë. Me makinë, qyqa, po që si me makinë ti? Po e kënë zhju. Ku e gjitha makinë? Ti ka të para 20 vjetësh me makinë? Po, po, ka posë, ka posë makinë. Ka posë makinë, ati, ka në hokë, ti atë në hokë. Ti në shikë e lotë fare, pas ka arë me qëfë. Ti jam në lotë me dhe mos në parë komë, s'kif në orë gajma. Po ti me qa erë dhe se s'pyta? Me këmë. Me këmë, bë? Ta. Sa orë ti? Unë kam bërë 5 orë. 5 orë? Didimri? Didimri në përbord. Unë dëgjova histori të trishta për gjatë viteve, në të cilat në fakt kisha pasur dhe rastet tila, ku nusja duke e cërë, kisha ndruar dhe jetë. Pa, kisha rezistuar të ftohtit. Ka nëllë dhe punë. Ka babakisi edhe nuset janë nisë me shkuen të shpije borit dhe kanë këthuje se ka pas borë 2 metra borë, së kur dhe dita e mëra patëre nuk këthehet tjetër. Po si ka vazhduar pastaj më pas historia? Mas sa kosh, mas në dy javë shkanë shkuë, kanë marrë prekë. Po kësa, po sa rastet të erta kemi pasur? Shumë rastet. Pa fundësisht, kanë umbur jetën qindra nusë, duke ardhur në dimër në... Në rrugë. Duke mbetur në rrugë. Në rrugë, prej kosë keshe, dhe dhe ka ndru jetë. Ka ndru jetë. Trishtimi matë, po dhe rastet tjera. Të grave shtatë zënat, cilat nuk kanë arritur deri në fund. Në jë, mëna, kanë vdekë edhe në mjeri rrugës, të shkuen në vizhje, me avjane, me të këtu, të kuan rruga 5 orë me dalë një balë, kamat. Në këmë. Ishte ato. Më përpara, që keni punuar? Sa orë ju është dashur që të shkonit në fillim edhe të vinit në shpije? Kooperativa, ka 2 orë, me shku me 2 orë më orë në qafë muhët. 3 orë dhe se? Min milion... Kujlin e shmit? Plakës. Plakës. Në plakën në 70 vjeshe. Ku ishin shërdhe të pishushu, edhe në shërdhe. Ka pas shërdhe më parë? Pas. Se këtu ka që një shkollë? Po. Shkollë, ka që shërdhe. Tani kemi drejtët bëra barta. Lopën vaman vazhdojmë akoma e milim na. Se që do shkem tani. Kemi në... Po, po. Ka marrë në duja së të ka prek në ajerë cis në lopës. Një shola. Pas më një fukë. Ate dira. Më bëri shumë përshtypje kjo familje. Komunikimi dhe lidhje e forë që kishin me njëri tjetërën më përfshin shumë. Njerëz të varfër, por me shpirt shumë pasur. Bjetonin vetëm me pak bakti. Në këtë stalë,
Boni gati, do të shikoni të gjithë kategoritë e kafshëve, apo jo Til? Po. Do të filloj me Kalin, por më thanë që këtu ka të dera, i rish pak i rëndë, kuptohet se janë gjitha bashkë. Po, më në fodera të ka njerë, se tjetë nuk ka. Preç, ti i kulot këto? Po, ha? Po. Po, kanë, ku kanë pjellë këto? Po, digjem qumshin e cili po, po bën goxha zhurm. Gjeng. Ej, po, po dalën. Jo. Dash me dalë vet, nuk vëhet ai. Çfarë bën me qumshin pastaj? Ha? Çfarë bën me qumshin? Jo, kos. E lojmë markën nesër, tu ne do të do do ta zlëri në frigorifer sot dhe të nesërmen. Nuk janë luprace. Nuk janë luprace. Jo, veni. Nuk qisin shumë qumësht, ha? Po mirë. Ai sa qisin. Ti me burrin je sikur jeni shumë. Apo do vazhdon ajo? E kjo me burrin e na. Po i lupa juaj ku është? Jo, jo, i na boshk na. Ah, jeni bashkë, një familje. Po, jo, jeni kam këto, shikën e kam Tiranë. Mhm. Me pun. Këna ti të fëmijë. A është sa e lodhshme është? Po. Pafundësisht, a? U ti e kullon në napë? Kulloj. Si sa interesant. Haj, jeni të shikojni pak. Si. Po mirë me gjithë të qumë është kjo, ha? Po, po, qëtë mirë që janë. Po, po, e mirë që e ka kjo lopa. Po, po, që... nuk përket në filmi të dhonë, po, do të dreja ta ka është. Po, këtu ka kaj shumë vënd ku kjo kulot, sa... ha? Në kulot, kulot, ta derdhon ata? Po, gjithë me në përrashtë. Ha? Përrashtë me lejtë. Ja, ja, ajme, në të këtë në qusha në tërkona. Ha? A këshu janë njerëzit në Berisha? Ha? Kështu janë? Kështu janë të tanë. Kështu janë të tanë, thot. Apo jo preqë? Ha? Sa i mirë preqë? Ha? Sa të kom pa, të kom njohë, sa të kom pa. U knaqi që të erdha? Ha? Do ikim një dit, do të alëm premtim publik, do ikim, do t'i kulosim bashkë baktit. Nuk kuj nga, mirë, këto apë. Apo, ikim, bëjmë mua betë, marim në ju shime vete, marim dhe i liber, unë ledzoj, ti kullot, ajde dalim dërko. Gjysh në duhe, Zotit të në shëndet, Zotit preq, Zotit të ashtoft lumë të rinë që ke në fytyrë. A i rekat po të ke, ko prejmo. E shikoj, që është nishë natyre qeshur. Zonja Tile, Zotit të në fort, dhe dal nga dal unë po shkoj. U knaqa jesh zakonisht në këtë fshat. Kjo është një natë e shenjtë që këta banor e më thanë të gjithë që sot nuk hahet mish, janë 14 marta apo jo, që ju i mbani, ma të rëgonë që i këtë historinë, ju nuk... Për që jemë, fëtëm? Po, sepse këtu janë besimtar pa fund të njerës, shnandohë është sot apo jo. Dhe sa të marta ju kanë betur? Deri me 12. Deri me 12. Edhe 5. Në datën 12 pastaj tu fillon hareja. Ha? Zoti ju bekov të gjithëve. Zoti ju falëndroj. Zoti më ju falëndroj. Ja bile falëndroj shumë për ju. Zonja tona, ju falim. Zoti ta dhënë. Edhe ty Zoti. Ç'të dëshirosh ti? U kënaqja shumë që takova njerëz ju. Mar e shumë e ndëruar me respektu me je. E pra ishte kjo Berisha, një tjetër vend i rëndësishëm në fshatrat e Shqipërisë, ku përsëri plaga më e madhe mbetet migrimi masiv dhe forca më e madhe shpresa. Shpresa se një ditë do të kthejmë të gjithë sytë, e sa të tjerë mbas edhe veten, nga ky vend që vetëm Zoti me sa duket nuk e ka braktisur. Me sa duket e fundit që po na përcjell si për të na uruar dhe rrugë të mbar dhe mos harroni që të ktheheni, është kjo hënë e plot, e cila dalin ka dalë, po gjithet lartë në qjellë, si për të ndryquar dhe njëherë tjetër, jetën e këtyre banorve, si shde e vumre. Ata ishin shumë të lidhur me njëri tjetërin.
ishte kjo Berisha, ku me sa duket mungon infrastruktura, por nuk mungon gjëja kryesore. Ajo që në fakt mungon ndonjëherë qytetit, nuk mungon dashuria.